Programi se vini në kapitalin pas 5 muajve për plasje, tensione politike, 10 protesta kombëtare, protestat e tjera në Tiranë dhe në qytete. 5 muaj me kërcënime për zvaritje, për akte të dhunshme, për bomba molotov të hedhur pa fund, kërcënime të opozitës, burgosit të militantëve të saj, përfundimi gjithë arsenali të rrezikshëm potencialisht social dhe politikë se në Shqipëri në 30 qershor, ndonëse as pak normale, u zhvilluan zgjedhjet lokale. Qeveria nuk ra dhe opozita nuk arriti të fitojë mbështetjen e faktorit ndërkombëtar. Ku po shkon opozita sot në Shqipëri? Ku po shkon skena politike? Për të biseduar për këto tema, në studio është i ftuar antari i kryesisë së Partisë Demokratike, zoti Fatbar Kadilli. Mirëmbrëma, nëse keni ardhur në studio. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Zoti Kadilli, opozita mbas 30 qershorit në një farë kuptimi në mënyrë metaforike këndoi fitoren, duke thënë se 85% e elektoratit nuk i shkoi pas qeverisë. Cili është bilanci, do pyesja unë, mes kësaj që opozita e quan fitore, me atë që mund të jetë një lloj demoralizimi i militantëve të opozitës, për arsyeën se qeveria nuk ra? Po nis nga konstatimi i fundit, qeveria nuk ra dhe qëllimi i aksionit opozitar ishte largimi i Tiranës. Qëllimi i aksionit opozitar nuk ishte data 30 qershor në vetvete. Padyshim që data 30 qershor ishte një stacion i cili nuk mund të evitohej, pasi ishte një moment ku do të ndeshëshin, se tu është qasje të ndryshme, filozofi të ndryshme dhe praktika të ndryshme politike, përsa i përket atij që është gur themeli i demokracisë, janë zgjedhjet. Aksioni unë nisi si një aksion për të larguar Edi Ramën, jo thjesht për të ndryshuar pushtetin, por nuk ishte ky qëllimi, është largimi Edi Ramës pushtetit sepse nga drejtimi, sepse bindja jonë e konfirmuar në zgjedhjet lokale në Dibër të parakoshme, në 2016 dhe në zgjedhjet e 2017, është që Edi Rama nuk ka gatishmërinë, nuk ka as reflektim minimal për të pranuar një proces zgjedhor politik, të shkëputur totalisht nga aparati i krimit, i paras së drogës dhe i paras krimit dhe i paras korupcionit për të tjetërsuar vullnetin politik të qytetarëve në favor të tij. Si e shpjegon opozita faktin që protestat nuk arritën të nxjerrin në rrugë popullin e pakënaqur? Pra referojmë gjithmonë shifrës 85%, mos qoftë edhe më vogël 65%, përse nuk doli sipas jush populli i pak kënaqur me këtë qeveri, me qeverinë e korruptuar dhe me gjitha ato cilësimet negative që politikisht opozita ja atribuon qeverisë. Ju listuat numrin e protestave, ka qenë një numër i madh protestash, 10 protesta kombëtare, përveç protestave të tjera që kanë qenë ndonjëherë të organizuara edhe brenda ditës përballë parlamentit apo protesta të organizuara në gjithë territorin. Mos hym në llogarinë e numrave, sa njerëz kanë qenë në shesh, po sheshi është ai që është, nuk ka ndryshuar, nuk është bërë më i vogël tani. Është ndërtuar tu 70 vjet, 80 vjet përpara, është po ai vend ku ne dalim protestojmë dhe është i pakrahasueshëm numri i protestuesve që kanë nxjerrë kjo opozitë me protestues në rastet kur Partia Socialiste ka qenë opozit në mbulimin e këtij territori të sheshi. Që aty ka qenë thelbi i saj është opozita politike, kjo nuk diskutohet, do të proteston opozita sepse opozita është për fat keq akoma në Shqipëri, opozita është instrumenti vetëm i garancisë për të përballur me të keqen. Qoftë kjo arroganca e shtetit, qoftë kjo arroganca e krimit apo çdo instrument i pushtetit. Shoqëria shqiptare nuk ka instrumenta të tjerë për të kanalizuar energjinë refuzuese apo mbrojtëse që qytetarët duan të kenë përballë autoritetit, qoftë privat apo politik apo institucional politik. Çdo të them me këtë, po mos ishte opozita, do guxonte njëri të përmendte me emër Emiliano Shullazin? Po mos ishte opozita, do guxonte njëri me emër dhe me mbiemër të përmendte rastet e praktikave korruptive kur biznese konkrete të lidhur me titullarë institucionesh kryen praktikë të pastër të dukshme korruptive? Dhe ky është konstatim politik. Konstatimin ligjor t'ia lëm institucioneve, por konstatimin politik vetëm opozitat kanë pasur kurajë ta nxjerrin në Shqipëri. Ka pas kurajë edhe media në raste të veçanta, por është shumë e brisht media në Shqipëri krahasuar me vendet e zhvilluara demokratike, kur media ka një imunitet shumë të fortë, kur morali i shoqërisë është i tillë që reagon. Shoqëria shqiptare nuk ka instrumenta të tjerë. Dhe ajo opozit, e fortë apo e dobët, është e vetmja shpresë për çdo që është i dobët, qoftë ky banori i Astirit, që në traditën e vetë të gjitha zonë voton majtas në shumicë. 67% e kutitë e votimit aty dalin me 67% vota në favor të Partisë Socialiste. Ata që protestojnë për teatrin,
në numër të madh, unë personalisht i njoh pjesën më të madhe të tyre, janë votues historik të Majtës ose me prirje Majtës, siç prisi janë dhe artistët për sensibilitetet e tyre, por vinë dhe protestojnë bashkë me ne. Pra, përveç opozitës politike, dhe ai është thelbi i protestës, prezent në protestë kanë qenë segmentet shoqërisë të cilët për një arsye ose një tjetër janë ndier të kërcënuar nga pushteti dhe janë bashkuar opozitës. 85% që nuk është joni, nuk është as i djathtë, as Partia Demokratike. 85% që ka brenda shumë socialistë që refuzuan të bëhen pjesë e kësaj farse politike, e cili në thelb është një akt formal, një proces votimi, por që nuk zgjidhet dot krizën. Një kritikë që vjen ndoshta edhe nga radhët e të djathtës është ajo që ky 85%, le të jetë më i vogël se sa kaq. Në qoftë se ky është një front antiqeveritar, përse të mos futet opozita në zgjedhjet dhe ta mundte qeverinë me këtë mas kritike, është më shumë se kritike. Kjo mas sepse të kundër. Mundova ta them në rast në përgjigje në pyetjen e parë, ne nuk dolëm në garë për pushtet. Po të ishim në garë për pushtet, do tentonim të bënim më shumë vota se sa Rama është i Zotit vjedh apo të vjedh. Qëllimi kryesor ishte të rrëzonin qeverinë, gjithsesi. Qëllimi kryesor ishte të largonim Ramën dhe të çlironim zgjedhjet. Ky është qëllimi ynë kryesor. Të çlirojmë zgjedhjet si instrumenti vetëm që prodhon institucione legjitime. Rama nuk është më garant për të bërë zgjedhje. Rama e humbi shansin e vet në 2017-ën që të pranojë si faktor që mund bënte zgjedhje në Shqipëri. Historia e zgjedhjeve në Shqipëri, që të flasim më ndershëm dhe me qytetarët, nuk është një histori kaq roz. Palët kanë pasur momente për të treguar dobësi të veta, abuzime të veta, deformime të gjithë proceseve, secila palë ka bërë nganjëherë zullumin, nganjëherë edhe nga dy herë ndoshta. Por zgjedhjet kanë ardhur gradualisht duke përmirësuar. Nga viti 2015 mbrapa dhe raportet e SBE i Odirit për herë të parë kanë regres në vlerësimet e tyre. Përfshihet për herë të parë blerja e votës, nuk ka qenë raportet as të 2013-s e përmendur. Përmendet rikthehemi edhe një herë ke roli i presionit në administratë që nuk është përmendur nga 2009-ta e mbrapa ka ardhur në rënje. Pra kemi një përkeisim në standardin e zgjedhjeve. Atëherë, ajo çfarë kërkuam ne, nuk është që 85% që të testohet a vjen me ne, a shkon me Ramën. Ja hoqëm Ramës të mundësi për ta kthyer betejën në betejë pushteti. E kthyem në betejë vetëm për standardet zgjedhore. Dhe ja ku jemi mbas 30 qershorit. Sot faktikisht opozita është e papërfaqësuar në parlament, për arsye të vullnetit politik të braktisjes së mandateve, është e papërfaqësuar në pushtetin lokal, nuk jeni më në bashki, nuk jeni më në këshillat bashkiak. Si mendon, a ka reflektuar Partia Demokratike si të dalë nga kjo gjendje që gjithsesi është një dizavantazh, duke mos qenë e përfaqësuar politikisht në strukturat politike, në sistem politik i cili doni apo nuk doni ju, funksionon? Natyrisht, sot opozita është jashtë çdo institucioni të sistemit politik dhe kjo më tepër se çdo gjë, më tepër sa dëmton opozitën në thelb, ekspozon thellësinë dhe përhap dhe peshën që ka kriza politike sot. Nuk hym në këtë garë, në këtë lojë politike për dy bashki më shumë ose më pak, për disa deputet më shumë apo më pak. Hym për të rikthyer edhe një herë institucionet në legjitimitet. Dhe legjitimiteti i institucioneve buron nga e drejta për të votuar dhe nga e drejta e qytetarëve për të shprehur vullnetin e tyre me votë dhe nga një garë ndershme. Nëse ka një garë të ndershme, prodhojmë institucione legjitime. Pamundësimi i gjithë operacionet sistemit zgjedhor nëpërmjet përfshirjes së kriminalëve në garë ose të afërmve të tyre së fundi, përfshirjes paras që vjen nga droga apo nga korrupsioni, të gjitha këto e shbëjnë sistemin zgjedhor. Dhe duke mos patur sistem zgjedhor, ne nuk mund të kemi dot institucione legjitime. Kur shoqëria grindet rreth institucioneve, është e domosdoshme që institucionet të rishkruhen, përfshirë dhe sistemin zgjedhor, përfshirë ndoshta edhe kushtetutën. Ne kemi arritur në këtë pikë që duke mos marr pjesë, kemi bërë një veprim shumë radikal, shumë ekstrem. Të vështirë për të kuptuar nga shqiptar dhe ndërkombëtar. Dhe unë jam koshient, besoj çdo antar i opozitës është koshient. Por pse e bëm këtë gjë? E bëm sepse kishim një qëllim madhor. Qëllimi madhor është që të kthejmë edhe njëherë shoqërinë shqiptare në mundësitë e saj për të votuar, për të zgjedhur vetë institucionet. E para, e dyta, për t'i treguar çdo kujt që nëse ne rrim pjesë e institucioneve, kthehemi në fasadë. Ne nuk duam të jemi më fasadë. Thellësia dhe pesha e krizës është ekspozuar sot në të gjithë dimensionin e saj. Është vënë se kohët e fundit Partia Demokratike e gjithë opozita, edhe LSI-ja, Lëvizja Socialiste për Integrim, duket sikur e kanë moderuar pak gjuhën, duket sikur është ulur pak se thua ai presioni radikal për largimin e kryeministrit
nga detyra. Pra, të fjalë që i Rama ik nuk dëgjohet aq shumë sa më përpara. Çfarë tregon kjo? Nuk besoj se opozita do të heqë ndonjëherë dorë nga kjo kërkesë. Kjo është kërkesë që bën çdo lloj opozite. Në rastin ton, kjo është një kërkesë edhe më e justifikuar. Fakti që kësaj kërkese i shtuar dhe një kërkesë e dytë që duket pak si minore dhe gati-gati si zvendësuese kësaj, që është kërkesa që ndëshkimi i të gjithë personave të kapur në krim elektoral. Pse? Ne kërkojmë largimin e Ramës sepse jemi të bindur që ky është autori ai që konceptoi dhe implementoi krimin elektoral, sistemin që çojnë në krimin elektoral. Dhe ky dhe vetëm largimi i Ramës do ishte thjesht një gest politik. Ndërsa ndëshkimi i atyre që faktin janë kapur do të ishte shpërblimi dhe i merituar për kauzën e opozitës. Kauza jonë është zgjedhjet, dhe në qoftë se thjesht largohet Rama nuk mjafton. Në qoftë se ne ndëshkojmë krimin, kjo është me të njëjtën peshë është dhe largimi i Ramës, sepse vepra e Ramës duhet ndëshkuar më shumë ndoshta se sa vetë Rama si individ. Pyetja përsëritet edhe sepse në daljen një nga daljet e fundit të kryetarit të Partisë Basha është vënë formulimi që jemi të gatshëm për çdo të bëjmë çdo gjë që rikthen votën e lirë të ndershme që dënon krimin elektoral e tjerë e tjerë. Pra kjo çdo gjë nga vëzhguesit politik përkthehet edhe si edhe dialog me Ramën. Dhe kjo çështje e dialogut ka qenë shumë e qartë. Ne kemi qenë të vendosur në diçka shumë thjesht. Nuk duam të dialogoj me Ramën sepse po dialoguam me Ramën do të hym në një skem pazaresh pushteti. Ne kemi pranuar të jemi si tu është pjesë e zgjidhjes krizës në përmjet shpalljes qëndrimeve tona dhe parimeve tona. Në qoftë se dikush, ndërkombëtar apo vendas, luan negociatorin për të zgjidhur të krizë, vjen me propozimet e nevojshme për të zgjidhur të krizë, është i mirë pritur për të negociuar në mënyrë të pavarur, le të themi në formë trekëndshi. Le të konsultohet me Ramën e këdo, të bindë Ramën dhe të tjetë, dhe ne jemi të gatshëm të komunikojmë me të. Çdo ulje në bisedë, midis Bashës dhe Ramës do ishte thjesht një përsëritje pazari. Do të perceptojnë publik që këta dy tani po ndajnë pushtetin për veten e tyre. Ndërkohë ne nuk kemi dalë për parimet. Parimet mbrohen edhe ajo që ndodhi në një farë mënyrë në vitin 2017, ai perceptim. Mbeti nga ai takim i famshëm i natës së majit të atij viti. Pyetja tjetër është edhe ju e përmendët pak që aksioni juaj radikal në një farë mënyrë nuk u kuptua dot edhe nga faktori ndërkombëtar. Dhe sot nuk është sekret se marrëdhëniet e opozitës të Partisë Demokratike me faktorin ndërkombëtar nuk janë në nivel të kënaqshëm. A ka një reflektim nga Partia Demokratike në këtë drejtim se si ta bëjë përsëri për vete faktorin ndërkombëtar duke patur parasysh se në një vend si Shqipëria pa mbështetjen dhe pa partneritetin me të mëdhenjtë kësaj bote, themi me fjalë më të thjeshta, është pak e vështirë që të arrish sa objektiva politik. Të vish në pushtet. Shumë e qartë dhe shumë e vërtet që në Shqipëri, përveç dy palve politike, dy krave politik, faktor vendimtar janë gjithmonë dhe prezenca ndërkombëtare dhe ndihma ndërkombëtare. Vendi i vogël gjithmonë ka qenë influencuar, indikuar dhe i mbështetur për të ekzistuar nga faktori ndërkombëtar. Ka qenë e vështirë dhe përsëris gati e pamundur që ne të arrim të shpjegojmë tek ndërkombëtarët që veprimi ynë ishte një veprim që si thua i shërbente zgjidhjes krizës. I shërbim duke e hedhur krizën tavolinë, duke e zbuluar, duke mos e lënë më krizën të mbaskoj në për raporte ku çdo pal lexon pjesën e fjalisë që i pëlqen. Zgjedhje të mira, por mund të ishin edhe më të mira. Ka bërë përpara Shqipëria, por mund të bëjë edhe më përpara Shqipëria. Gjithmonë në të gjithë raportet ju i keni ndjekur vetë në debatet që keni organizuar, secila pal ka gjetur diçka për cilën të krenohet dhe për të sulmuar palën tjetër, duke e grisur perden e politikës dhe duke nxjerrë dhe duke ekspozuar krizën me aktin ton radikal vetë sakrifikues, sepse jemi ne që sot jemi jashtë institucioneve politike dhe jemi ne që kemi hequr dorë nga disa instrumenta politike. Pra ne janë kufizuar armët tona politike. Kemi bërë të sakrificë dhe besoj që ndërkombëtarët në momentin që kanë besuar që me aktin formal të zgjedhjeve të 30 qershorit do ta mbyllnin këtë çështje, dhe një farmase i dhanë përparësi legitimitetit të proceseve, pra procedurës më shumë se sa parimit, sot kriza është e pasgjitur. Sot përsëri ne nuk kemi vetëm opozitën, kemi një pjesë të madhe të shoqërisë, ai që
kuantifikohet si 85%, që s'është i përfaqësuar. Opozita është brenda saj, nuk është i përfaqësuar në institucione. Po dhe kjo pjesë tjetër e shoqërisë, që nuk është opozita, nuk është e përfaqësuar në institucione. Përse janë bërë këto institucione? Janë bërë vetëm për njërin pal, këto janë bërë për gjithë shoqërinë. Ndaj shqiptarët dhe ndërkombëtarët do duhet vinë tek pika e zgjidhjes kësaj krize. Do ta zgjidhim këtë krizë dhe si zgjidhet? Unë jam i bindur që vetëm ridizenjimi i procesit zgjedhor, i mënyrës së organizimit të pushteteve, ndarjes pushteteve, do të japë një mundësi të re për Shqipërinë, një republikë të re demokratike të Shqipërisë, që të mos kemi më as Lulzim Bash apo kushdo që të vi pas tij, mos ketë më mundësi të bëhet arrogant dhe arbitrar siç u bëhet i Rama. Pse nuk është më buri i mirë apo buri i keq? Duhet të jetë sistemi që ta mbajë të balancuar pushtetin. Sot ne kemi të zbalancuar pushtetin. 13 tetor, zoti Kadilli, është një datë që në fillim mund të duket si tabu për Partinë Demokratike, që asnjë donte të dëgjonte për zgjedhje apo për datë zgjedhjesh, por vetëm objektivin largimin e Ramës. Sot nuk duket më e tillë, por zoti Basha, kryetari i partisë tuaj, sillet që të ketë thënë se duhet konfirmuar që partia nuk është ende e gatshme për zgjedhje. Kur mund të ishte në fakt një kohë e përshtatshme për zgjedhje për Partinë Demokratike, përveç faktit që përveç kushtit të largimit të kryeministit. Supozojmë se kryeministi do të bindej, do ta bindnit të largoj, a do të ishte Partia Demokratike gatshme të hynte në zgjedhje kaq shpejt sa duket tashmë jemi në korrik, tetori është e dera. Po mundem ta ndaj në dysh pyetjen sepse kishte diçka me rëndësi që është data 13. 13 është një datë, nuk është standard. Por 13 është një stacion, një lloj si 30-a, që nuk ishte as pak objektivi ynë, edhe 13-a nuk është objektivi ynë. 30 qershori nuk qet, 13 tetori nuk është. Por është një mundësi, siç ishte 30 qershori, dhe Rama i kishte gjithë mundësitë ta zgjidhte krizën vet, pa e çuar atë ku e çoi, dhe 13 tetori është përsëri një mundësi që kriza të zgjidhet. Është mundësia më pak e kushtueshme, mendoj unë, që opozita të rikthehet në sistem politik. Sa i përket gatishmërisë tonë, ne jemi duke kërkuar standardin e zgjedhjeve. Natyrisht partia ka qenë duke punuar më tepër në atë që është regjistri i protestës, i maksimizimit të energjive për të refuzuar dhe protestuar institucionin e kryeministrit dhe institucionet aktuale. Dhe ndoshta ka lënë pas dore një pjesë të punëve të brendshme të partisë që janë çështje organizative. Gjëra që zgjidhen shumë shpejt për një parti politike që ka gati 30 vjet ekzistencë, ka një strukturë gjithnjë më tepër në konsolidim. Dhe në çdo moment që jepet mundësia për të hyrë në garë, ne do të jemi gati për garën. Nuk ka asnjë, mos ket asnjë dyshim që në qoftë se jemi të pakënaqur me kapacitetet tona ose për gatitën tonë për zgjedhje, kjo nuk do të thotë që nuk jemi gati për zgjedhje. Jemi të pakënaqur sepse duam të arrim maksimumin. E kur thoni mundësia, ju keni parasysh gjithmonë që të mos jetë Rama kryeministër i Shqipërisë. Të ketë standard për zgjedhje. Nuk mjafton vetëm Rama, përmendëm edhe diçka tjetër që është ndëshkimi i krimit elektoral. Pse? Ai ndëshkimi nuk është thjesht për disa individ, apo emra individësh që kanë dalë dhe janë bërë publike. Është për të dhënë mësim gjithkujt që po preke votat, po përfshive krimin në zgjedhje, po bleve votë, do ndëshkohesh. Dhe kjo frikë do ta ruaj pasaj vreshtin e sistemit zgjedhor. Dua një opinion tuaj për faktin e një lloj diskordance që vihet re midis Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, gjithmonë nga retorika, kur për shembull sjell në kujtesë kryetaren e LSI-s Krymadhi që thotë mirë bën Rama që është atje, se duke qenë atje i unifikon shqiptarët në votën kundër dhe mund ta arrëzojmë më kollaj. Si mendoni për këtë lloj arsyetimi? Kjo konsiderat e shprehur në mënyrë pak thjeshtuar, në thelb ka diçka të vërtetë, që është Rama sot, duke u ekspozuar si njeriu që i ka të gjitha pushtetet në Shqipëri, është atë personi drejt për drejt përgjegjës për çdo gjë që nuk shkon mirë në Shqipëri. Ndoshta edhe kur të bjerë shi, kur njerëzit nuk kanë marrë çadrën me vete, fajtor prapë Rama do bëhet. Po bëri më shumë vap, prapë Rama do bëhet fajtor. Pse? I ka marrë të gjitha pushtetet. Ndaj në demokraci, pushtetet ndahen dhe balancohen. Sepse një njeri i vetëm, apo dhe një parti e vetme, nuk mund të interpretoj gjithë përfiturimin politikë të shoqërisë, ose të ezauroj gjithë përfiturimin politikë të shoqërisë, një individ i vetëm nuk mund të japi zgjidhje dhe nuk mund të jetë garanci për kërkesat dhe interesat e shoqërisë mbarë. Ndaj kemi të ndarë rolet, majorancë dhe opozitë. Ndaj majorancat janë të interpretuara brenda parlamentit, në ekzekutiv, dhe në pushtetin lokal dhe shpeshherë këto balancojnë njëra tjetrën. Por kemi humbur të shans dhe Rama vetja bëri vetes këtë gjë. Po në fakt qëndrimet janë, megjithatë ju e shpjeguat në mënyrë paksa teorike, por qëndrimet janë të kundërta. Është një gjë thua se Rama është mirë aty
Dhe është një gjithë tjetër të është Olga Rama, sepse aji nuk ka mëndje, si që arsujtoni ju, që të respektoj standarde për zgjedhjet. Rama duhet ikë sepse nuk respektojnë standarde për zgjedhje, por shpreja zonjës Kremalli që leteri sepse në bën pun është një shpreje cinike në gjykimin tim, që do t'i rritet kosto edhe më shumë. Në qofë se u refuzua kësa e radhe në 30 qershor, jo vetëm nga opozita politike, apo pjesa gri i shoqëris, u refuzua dhe nga një pjeset majtës. Sepse vota tradicionale në shumë qytetet Shqipëris e Partisë Socialiste u reduktua në njerë dhe u përgjysmua. Ne dolem në Shkodër vetëm e 8% prezenc votimi. Socialistët në Shkodër marrin të paktën 15-20% në votimin normal të këti vëndi, në memorin që kemi ne. Vlora, që është një qytet me prirje të votuzve prej vitesh, prej dekadesh që shkonë më shumë majtas e sa djathas, kishte më pak se 15% pjesë marje. Në gati 20% e votës që Zoti Leli mori 4 vjetë më parë. Kjo të regonë që socialistët nuk e kanë votuar, jo vetëm demokrata, po njërës janë pa parti. Pra refuzimi është shtuar dhe do t'i shtohet. Kjo konsiderat cinike që letri dhe ca ditë më tepër, se më tepër në e bënë më kujtonë, Para analogji historike, pa krasim që ka pas projekte dikur nga shërbimet sekrete britanike për ta eliminuar Hitlerin, ose generalet kur donin ta eliminonin Hitlerin, asnjëherë nuk gjetën mbështetjen e aleatëve, se aleatët donin të rinte Hitleri që ta çonte edhe më keq punën me Gjermanisë. Analogji historike, por kjo të janë shprehje pak cinike që në politikë në njëherë bëjnë efekt bombë, por thelbi vërtet i gjës është Rama duhet të largohet. Zoti Gatilli, negociatat me Bashkimin Evropian për Shqipërinë nuk u hapën në muajin qershor dhe ajo që quhet një afat tjetër, që është gjithsesi një pikpyetje, është muaji tetor. Një dështim ose një mosapje negociatave do të ishte sigurisht një dështim për Shqipërinë, në radhë parë për qeverinë, që është përgjegjës, sigurisht qeveria e radhës është përgjegjës për ecurinë ose jo të negociatave, por në një farë kuptimi dhe për gjithë klasën politike. Opozita do të nxirrte përfitime nga një dështim i tillë? Unë besoj, dhe kjo është bindja ime personale, që më të interesuar për çelën e negociatave dhe për afrim gjithnjë më tepër me Bashkimin Evropian janë opozitat. Janë të interesuar sepse shtohet presioni kontrollues i institucioneve të Bashkimit Evropian, për shqiptarët Bashkimi Evropian është mirëqenie ekonomike dhe garanci e mirëqeverisjes. Mirëqenie ekonomike kush ka dashur ka zgjidhur dhe në rrugë tjera. Garancinë e mirëqeverisjes ne kemi parë gjithmonë nga Europa. Prandaj drejtohemi shpesh Europës kur duam të themi kush e ka drejt apo kush e ka gabim. Më afër Europa tek ne, aq më tepër garanci ka për të doptin, pra për opozitat. Majorancat kur dështojnë, tentojnë ta lidhin dështimin e tyre me në proceset integruese me strekëmçe që i vënë opozitat. Opozitat nuk kanë asnjë instrument për të vënë strekëmçe. Edhe protestat që u akuzuan, u anatemuan si njollosje imazhit të Shqipërisë, gjejë zgjidhje. Ke mundësi të gjesh zgjidhje. Në përgjithësi, ne duhet ta pranojmë që përfitimin e merr më tepër opozita, përfitimin real, sepse është më e mbrojtur, ka një derë ku troket më tepër, arbitri është më afër aksionit politik. Majorancat kanë gjithmonë faturën në mënyrë absolute dhe ato e kanë me të drejtë që në qoftë se dështojnë, fatura është e tyre. Zoti Gatilli, unë ju falenderoj që ishit sot me mua në studion në Kapital. Mos u largoni në Kapital mbas pak në pjesën e dytë.